I fiksuari pas stuhive, rrezikon jetën për të fotografuar tornadon. Një djalë nga Australia që kishte mbetur përpara një tornadoje gjigande është me fat që është gjallë. Në vitin 2013, Daniel Shaw ka rrezikuar jetën e tij për të fotografuar një prej tornadove më të mëdha në Shtetet e Bashkuara. Pas stuhisë ai vuri re se i kishte mbetur vetëm gjysma e makinës së tij, pasi pjesa tjetër fluturoi në ajër. Ishte eksperienca më e frikshme e jetës sime. Prisja të vdisja, isha i bllokuar dhe një gjysmë rimorkje e përmbysur mund të më binte sipër, tha ai. Për shumë njerëz, stuhit janë të tmerrshme dhe qëndrojnë të mbyllur në shtëpi, po për Danielin nuk ka qenë ashtu. Ai ka patur pasion që kur ka qenë fëmijë. Tani së bashku me mikun e tij, Shaw, mendon të vizitojë Shtetet e Bashkuara për të parë tornadot më të rrezikshme në botë.